një katastrofe bërthamore ndjek botën prej se Rusia ka nisur pushtimin e Ukrainës në fund të shkurtit. Frika është rritur edhe më ditëve të fundit pas aktiviteteve të shtuara ushtarake pranë centralit bërthamor Zaporožja. Ky central ndodhet në Ukrainë, por kontrollohet nga forcat ruse qysh në muajin mars. Shikues të nderuar, përshëndetje nga Praga, mirë se vini në sezonin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Në një vend ku kujtimet e katastrofës bërthamore të Černobilit janë ende të gjalla, frika nga një tjetër fatkeqësi e ngjashme duket se është normale. Qytetarët në Zaporožje, qytet në juglindje të Ukrainës ku ndodhet centrali më i madh bërthamor në Evropë, shprehen të tmerruar nga luftimet dhe granatimet në dhe përreth kompleksit bërthamor. Звісно, страшно. Всі бояться, що буде далі. Ніхто не знає, що на тебе чекає кожну хвилину, кожну секунду. Nga frika ndonjë incidenti të mundshëm bërthamor, autoritetet në Zaporožje u kanë shpërndar banorëve tableta jodi, medikamente që mbrojnë deri në një mas nga substancat radioaktive. У нас в районі, враховуючи, що ми входимо в 50-кілометрову зону від Енергодарської атомної станції, в зоні можливого ураження радіаційного, тому ми видаємо таблетки калій-йод населенню. Переважно це населення до 40 років. Після 40 років прийом цих таблеток не рекомендовано. Centrali bërthamor i Zaporožjes është ndër 10 më të mëdhat në botë. Ai gjeneron rreth 6.000 megawate rrymë të mjaftueshme për rreth 4 milion shtëpi. Gjendet rreth 550 kilometra në juglindje të kryeqytetit të Ukrainës Kiev. Rusia ka marrë kontrollin e tij në fillim të luftës së saj, por centrali vazhdon të operohet nga stafi Ukrainës. Javëve të fundit, dy vendet kanë akuzuar njëra tjetrën për sulme në dhe pranë centralit. Të dyja pretendojnë se tjetra po planifikon provokime. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se sulmet ruse kanë shkaktuar ndërprerje disa orëshe të rrymës në централь më 25 гушт. Бо кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції – це ризик глобальної радіаційної катастрофи. Rusia i ka mohuar këto pretendime. Kjo është deklarata që ka dhënë zëdhënësi i Ministrisë Ruse të Mbrojtjes Igor Konashenkov më 27 гушт. Киевский режим продолжает акции ядерного терроризма на Запорожской атомной электростанции. За прошедшие сутки артиллерийскими подразделениями вооруженных сил Украины территория станции обстреляна трижды. Ankthi më i madh është për ato që mund të ndodhë nëse centrali sulmohet me raketa ose predha artillerie. Agjencia Ndërkombëtare për Energji Bërthamore ka bërë thirrje për përmbajtje maksimale, duke thënë se granatimet rreth centralit bërthamor mund të çojnë në katastrofë bërthamore. Agjencia ka dërguar një ekip inspektorësh atje për të vlerësuar situatën. MV Ramana, profesor në Shkollën e Politikave Publike dhe Çështjeve Globale të Universitetit të Kolumbisë Britanike, thot për ekspozen se teorikisht janë 3 skenarë që mund të shkaktojnë rrjedhje të materialit radioaktiv nga Zaporožja. I pari do të ndodhte në rast të sulmit të drejt për drejt mbi reaktorët e tij. I dyti në rast të dëmtimit të pishinave ku mblidhet karburanti i shpenzuar, që është radioaktiv, dhe i treti në rast se centrali mbetet pa rrymë. Well, Zaporožje is one of the largest nuclear plants in Europe, and it is also the first nuclear plant to come under direct military attack in such a dramatic fashion. There has been one earlier attack, which was by Israel on the Osirak reactor in Iraq, where it was destroyed by Israeli bombing. But that was a much smaller reactor, and it was sort of not operational in the way that Zaporožje has been. So Zaporožje has much larger amount of what we would call radioactive inventory. And if that radioactive inventory were to be somehow spread into the atmosphere, then that could be quite catastrophic. Në vitin 1986 në Ukrainë ka ndodhur aksidenti më i keq bërthamor në historinë e njerëzimit. Një test sigurie në centralin e Černobilit ka dalë jashtë kontrollit, duke shkaktuar shpërthim dhe zjarr në njërin prej reaktorëve dhe duke lëshuar sasi të mëdha radioaktiviteti në atmosferë. Qindra mijëra njerëz brenda dhe jashtë Ukrainës kanë qenë të ekspozuar. Gjatë viteve shkalla e vdekshmërisë me syre është rritur.
ashtu si edhe shkalla e invaliditetit. Po, cilat janë gjasat që Zaporožja të shndrohet në një Černobilj? Për ekspozen përgjigjet Rospil nga Qendra për Shkencë dhe Studime të Sigurisë në Kolegjin Mbretëror të Londrës. I think it's unlikely the plant will explode. The reason being that there are a lot of safety features and containment structures around the plant to prevent that from happening. It's important to acknowledge the possibility of things occurring. I'm never going to say that something is totally impossible, simply because every time we've had a nuclear incident in the past, it's been through some combination of factors that were unforeseen. Nobody knew they would occur before they did. Centrali në Zaporožje është ndërtuar në vitet 1980 dhe kjo e bën atë relativisht të ri. Shumë ekspert pajtohen se centralet moderne bërthamore janë jashtëzakonisht të përforcuara. Pas ngjarjeve të 11 shtatorit në SBA, centralet bërthamore janë testuar për sulme të mundshme që kanë përfshirë avion të mëdhenj dhe është zbuluar se ato janë kryesisht të sigurta. Pill thot se një rrezik në Zaporožje, potencialisht më serioz, mund të shfaqet nëse në central ndërpritet rryma, qoftë edhe aksidentalisht. Pa rrymë mund të dështojë sistemi i ftohjes dhe karburanti radioaktiv të shkrihet dhe të rrjedh. Now, as long as you have access to power from offsite, then you can run safely. If that power from offsite is lost, you have to shut down the reactors as a safety precaution. And the only way you can operate your cooling pumps is with emergency diesel-powered backup generators. Now, those diesel generators at Zaporožje have been said to be, some sources claim they're not in as good working order as they should be. Agjencia për çështje bërthamore e Ukrainës ka thënë se 3 nga 4 linjat e transmetimit të energjisë elektrike në Zaporožje janë dëmtuar nga raketat. Agjencia ka pranuar se generatorët me naftë nuk do të mund të ofrojnë zgjidhje afatgjate. Shqetësim të ngjashëm për rrymën shpreh edhe profesori MV Ramana. Ai thotë se në Zaporožje mund të përsëritet skenar i ngjashëm me atë të Fukushimës. Në këtë central të Japonisë në vitin 2011 një tsunami masiv ka ndërprer furnizimin me rrymë dhe dështimi i sistemeve të ftohjes ka shkaktuar rrjedhje radioaktive. Nëse një incident i tillë apo tjetër ndodh në Zaporožje, çka pastaj? A përhapet dhe si përhapet ai material radioaktiv? Shpjegon Ramana. On the wind patterns, it depends on rain, and it also depends, as I said, on how much of the radioactive material actually gets released into the atmosphere. It's hard to predict. There have been simulations that people have carried out, and some of them show fairly widespread contamination. But of course, most of the contamination will fall in Ukraine, obviously because it's closest to the plant. Ekspertët thonë se kërcënim në vete paraqet edhe faktori njeri. Sipas tyre, stafi Ukrainas në Zaporožje punon me orar të stërzgjatur dhe nën stres prej se forcat ruse kanë marrë kontrollin e centralit në muajin mars. Ka frikë se ata nuk do të jenë në gjendje të reagojnë shpejt nëse diçka shkon keq në central. I'd be concerned about things like nuclear materials potentially being removed from the plant or changed around in order to either to be used in a nuclear weapon, but I don't think that is what we're seeing here. I think we're more, I personally would be more concerned about material being removed as a way to kind of create a false narrative about Ukraine's use of that nuclear material, which I think Russia has been seeking to do since before the start of this conflict. Rusia I ka hedhur poshtë këto pretendime të bëra dhe nga disa zyrtarë perëndimor. Megjithatë, pak ditë pas nisjes së pushtimit të Ukrainës, presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar vendosjen e forcave të tij bërthamore në gjendje gatishmërie. Një letër e nënshkruar nga 10 punonjës të centralit në muajin gusht I ka bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar që të ndalet dhe të mendojë. Ne mund ta kontrollojmë profesionalisht divizionin bërthamor, por ne jemi të pafuqishëm përballë papërgjegjshmërisë dhe çmendurisë së njerëzve, thuhej në letër. Sekretari I përgjithshëm I Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres I ka kërkuar Rusisë që t'i tërheqë trupat dhe të çmilitarizojë zonën përreth centralit në Zaporožje. Rusia ka refuzuar duke thënë se një gjë e tillë do ta bënte centralin edhe më të cenueshëm. Përveç rrjedhjes së mundshme radioaktive, në Ukrainë ka edhe kërcënime të tjera bërthamore. Doktrina ushtarake ruse
e lejon përdorimin e armëve taktike bërthamore deri në 15 kiloton, të mjaftueshme për të shkatruar një stadium futbolli dhe çdo tjetër brenda një perimetri prej 1 deri në 3 kilometra. Por tash për tash nuk ka asnjë sugjerim se Rusia do ta përdorë një të tillë. Rusia po ashtu posedon numrin më të madh të kokave strategjike bërthamore në botë. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të Ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në llogaritë Radio Son në Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Faleminderit që na ndoqët, bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.